Ky segment u mundësua pjesërisht nga Ecoland. Tundja tjeta, miqtë dhe pasqyrës shqiptare. Sot në emision, si zakonisht, do të kemi materialet të ndryshme, informative, historike, por edhe të gëzueshme. Në fillim do të desha të thosha dy fjalë për pandeminë e virusit korona, i cili në shumë vende të botës ka marrë mjaft jetë njerëzish dhe dal nga dal po përhapet edhe në vendet tona dhe kudo ku ka shqiptar. Në Kanada, për shembull, sëmundja ka kapur disa qindra vetë, shifra nuk është alarmante në fakt, por rreziku i përhapjes me shpejtësi të një numër më i gjerë njerëzish është shumë i madh dhe përparimi i sëmundjes, me çfarë po na thon autoritetet, mund të çojë në pneumoni që për mosha të mëdha, por jo vetëm për ato, krijon vështirësi të mëdha që kalohen vetëm me reanimacion. Dhe këtu fillon problemi sepse kapacitetet spitalore në Kanada, por edhe gjërësisht në bot janë të kufizuara dhe autoritetet duan të ndalojnë përhapjen nat mas sa të mos mbingarkohen spitalet dhe gjendja të dalë nga kontrolli. Për këtë, kryeministri i Kanadas ditën e hënë, më 16 mars, ndaloi hyrjen në Kanada të gjithë vizitorëve me përjashtim të shtetasve amerikan. Kurse të martën, kryeministri i provincës më të populluar të Kanadas, Ontarios, shpalli gjendjen e jashtëzakonshme duke ndaluar grumbullimet në mjedise të mbyllura për më shumë se 50 individ, si dhe mbylljen e të gjitha restoranteve dhe bareve që shërbejnë ushqime dhe pije në tavolinë. Të hënën na mbriti një njoftim edhe nga xhamia shqiptare e Torontos, ku njoftoheshin antarët e saj dhe besimtarët në përgjithësi që kjo xhami do t'i ndërpresë veprimtaritë e veta fetare dhe organizative deri më 29 mars 2020. Kthehemi pas 2 minutave publicitet për t'ju njohur me materialin ton të parë për sot. Të nderuar bashkëqytetar, me rastin e Pashkëve, ditën e premte në mbrëmje, më 10 prill, duke filluar prej orës 7 në Pearl Banquet Hall në Mississauga, do të mbahet një mbrëmje festive me muzikë live nga disa këngëtarë dhe muzikantë shqiptarë. Të ftuar janë Mimoza Shkodra, Lindon Samaj, Fran Lucaj, Emiliano Talo, Beku Gjelaj dhe DJ Luli. Telefononi Emilianon për bileta. Çmimi është $65, ndërsa te derat 70. Pra plot artistë më njohur për një argëtim tërësisht shqiptar me rastin e Pashkëve më 10 prill në Pearl Banquet Hall. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat e kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Beqiri. AG Windows & Doors prej më shumë se 25 vjetësh është në rritje dhe me prodhime cilësore, dyersh dhe dritaresh. Çmime prodhuesi dhe cilësi e lartë nga njerëz të përgjegjshëm dhe të vëmendshëm ndaj blerësve. Telefononi për një takim me pronarin Agim Hoxha në fabrikën që ndodhet në Mississauga. Të dashur bashkëqytetar, ju mirëpres në agjencinë time, Aida Travel & Tours. Ofroj shërbime të plota, si bileta avioni, udhëtime turistike, paketa pushimesh, sigurim udhëtimesh, makina me qera, rezervime hotelesh e të tjera. Jam në biznesin e udhëtimeve prej 2007-s dhe e kam për nder t'ju shërbej sa më mirë. Ju mirëpres! Për shitlire pronash që është gjysore, biznesi, emigrimi, noterizime, prokura e tjerë, avokat Gjergj Ivani i gatshëm t'ju shërbej. Ka qenë një rrugtim i suksesshëm, i cili do t'ishte i pamundur pa përkrahjen tuaj të vazhdueshme. Ju jam thellësisht mirënjohës dhe ju mirëpres në vendodhjen tonë të re. Sot, miq të nderuar, në emision kemi të ftuar Erik Margulis. Nuk është hera e parë që ai pranon të intervistohet nga pasqyra shqiptare. E ka bërë këtë edhe në të kaluarën kur kemi biseduar për tema nga më të ndryshmet, si për shembull për librat dhe shkrimet e tij, për Shqipërinë, për Kosovën, për gjendjen ndërkombëtare, por sigurisht një nga temat më të dashura për ne të dy, për Erikun dhe për mua si gazetar, ka qenë ajo mbi nënën e tij, Nexhmie Zaimi, një grua me një histori jete të rrallë, por edhe një karrierë profesionale dhe veprimtari shoqërore të ndritur. I kujtoj të lishikuesit se Erik Margulis, gazetar dhe autor, ish pronari një kompanie farmaceutike gjigande, ka qenë një zë i fuqishëm në mbrojtjen e shqiptarëve të Kosovës, si i ftuar në ekranet ndërkombëtare, përfshirë CBC, CNN, gjatë viteve 98-99, dhe për këtë ka marrë edhe kërcënime jete nga qytetar serb në Kanada, dhe për shumë kohë ka qenë në mbrojtjen e policisë. Le të ndjekim intervistën.
Erik, first of all, thank you for your Erik, në radhë të parë ju falenderoj për mikpritjen. Jemi marrë vesh që sot do të flasim për nënën tuaj, Nejmie Zaimi, e cila ka qenë para gazetare femër që raportonte për mediat e mëdha nga lindja e mesme në fund të viteve 40, fillimi i viteve 50. Ajo ishte larguar nga Shqipëria për studiuar në Amerikë kur ishte vetëm 16 vjeç dhe mbahet si shqiptarja e parë që ka përfunduar studimet universitare në Amerikë. Si evoloi ajo nga një vajzë e një vendit prapambetur në një intelektuale amerikane? And her biography, which is called Daughter of the Eagle, which was published here in the 1930s in North America. Është një histori shumë interesante. Gjithçka është shpjeguar në librin e saj autobiografik Vajza e Shqiponjës, që është botuar në Amerikën e Veriut në vitet 1930, por para disa vitesh doli edhe një botim në gjuhën shqipe. Si vajzë ka qenë shumë rebele, edhe unë i kam gjarë asaj. Duket që është një tipar i familjes Zaimi. Ajo bashkë me të vëllain Mehmetin studiuan në shkollën e mesme të misionarëve amerikanë që u themelua në Tiranë dhe me studentëve 6 ishin shqiptarë. Aty ajo u dallua si nxënëse, mësoi anglisht, mirë po i jati, do me thënë gjyshi im, ishte një burë shumë i rrept. A i donë të marton të kundër dëshirës e saj me një burë shumë të madhë në moshë, si që ishte atëherë tradita. Por ajo tha, jo, kur, madje edhe e hoqi dhe e flaku nga dritarja vellon, duke skandalizuar kështu fëmijët për rreth. With a much older man, as was a tradition back then. The tradition, yeah. And she said, no way. She was infamous because one day she took her veil off in Tirana and threw it out the window of the house and all the neighbors got upset. Pra ishte një vajzë rebele, i tha jo martesës së ujdisur duke shkaktuar probleme të mëdha në familje. Nëna e saj e përkrau në fakt, ndërsa jati as pak, Mustafa quaj. Pra grindjet vazhduan në familje, a edhe diçka, ajo vishte geta të holla në Tiranë, me fustane të shkurtra, kapele, që për mentalitetin e kohës ishte diçka skandaloze. And oh yeah, and she also used to wear European clothes in Tirana, which short dresses and hats and things that was scandalous. Po në atë kohë kjo nxitej edhe nga regjimi i Zogut, Erik. Ai ishte për një veshje europiane. European dresses were encouraged at that time. Not by all the neighbors. Po, por jo nga të gjithë fëmijët. What do you know about your Po për gjyshin tuaj, Mustafain, çfarë dini? Very little, unfortunately. He was involved somehow in the Ministry of Tobacco. Di shumë pak për fat keq. Di që punonte në Ministrinë e Duhanit, mbante duhan në shtëpi dhe her pas here e spërkaste me ujë që ta mbante të freskët. I kishte qef të hollat, i numëronte vazhdimisht dhe i mbante poshtë krevatit. Yeah. And he traveled around to different parts of the region. Ka udhëtuar shumë në rajon, sidomos kur ishte zyrtari i Perandorisë Osmane. Kaq di un për të, nuk di shumë. United States, she was very much involved with Vatra. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëna juaj ka qenë e përfshirë edhe me Vatrën, Federatën Panshqiptare. Dini se që pozitë ka patur të Vatra dhe për sa kohë? I used to go to these Vatra meetings, so I know all about it. Ka qenë presidente për goxha kohë. Unë shkoja të mbledhjet e Vatrës dhe di gjithçka. Shkoja edhe të darkat e Vatrës. Ishin shumë shqiptare mbrëmjet e tyre. Të gjithë donin të mbanin fjalime të gjata, pa fund. Which went on and on and on. And they were people who had come to the United States but had not totally integrated. Kishte nga ata që ndonë se ishin vendosur në Amerikë, nuk ishin përshtatur plotësisht në jetën amerikane. Një këmbë kishin në Shqipëri dhe një në Amerikë, por Vatra ka bërë disa punë të mira se i ka ndihmuar shumë për këtyre njerëzve që të sistemohen dhe ta kuptojnë Amerikën dhe shpeshherë i ka nxjerr edhe nga zullumi sepse kishte plot zullumqar. And get them out of trouble when they got in trouble because there was a lot. My mother spent a lot of time when she was at Vatra and afterwards. Mamaja ime për shkakun ka shpenzuar shumë kohë kur ishte në Vatër, por edhe më vonë si përkthyese në gjykatën kriminale të New Yorkut për shqiptar të porsa ardhur që ishin përfshirë në vrasje, zakonisht vrasje të ashtu quajtura për nder. Për shembull, kishte vrarë gruan njëri sepse ajo ja hodhi syt një burri tjetër. Pra mamaja ka përkthyer për raste të tilla dhe i është dashur t'i shpjegojë gjykatësve dhe jurive se si qëndronte në fakt çështja. A kishte rreth të gjerë shoqëror shqiptar në nëna juaj? Yes, she did. In her earlier years, she knew lots and lots of Albanians, and our house was always
filled with Albanians with very strange names too. Po, kishte. Në vitet e para ajo njihte shumë syresh. Shtëpia jonë ishte mbushur me shqiptar me emra vërtet të çuditshëm. Gjevat Kalanxhi, Ramadan Aliarza, Arshipipa, vinin për dark. Mamaja ishte një kuzhiniere fantastike. Shtëpia jonë ishte gjithmonë e zhurmshme dhe ky mjedis ndikoi te unë. Zgjoi interesin për pjesët e tjera të globit, sidomos ato më misterioze. Got me interested, of course, in the rest of the world and the its more mysterious parts. Pak më herët po më tregonit që ajo nuk fliste shqip me ju. Për çfarë arsye, Erik? Why was that? I don't know. Mos ka dashur që ti të integrohesh lehtësisht në jetë? Integrate easily in I think so. And she didn't want to be have me brought up as an Albanian in New York, but Mendoj se po. Besoj se ajo ka dashur më shumë të më rris 100% si amerikan. Vet ajo u amerikanizua shumë. E donte Amerikën, edhe Shqipërinë e donte, por më shumë donte Amerikën. Albania too, but she loved America more. Por duhet ta themi që ajo ka lënë një shenjë shumë të rëndësishme në jetën tuaj, duke ju dhënë një emër të dytë, Skanderbeg. Domethënë ka qenë shumë krenare për origjinën e vet. So she must have been very proud of her origin. Oh, she was, and she instilled in me the Albanian courage. Ajo ka injektuar te un guximin shqiptar, burrërinë, më mësoi të mos tremesha nga askush. U kujtohet një ditë kur isha në park në New York me slitën time, mu ofruan 4 djem, 2 herë më të gjatë sa un dhe ma morën slitën. My size came over and they took my sled and I came back and I told my mother, she said you should be in the hospital, why are you home? Kur u ktheva në shtëpi, i tregova mamës se çfarë ndodhi dhe ajo ma ktheu. Ti tani duhet ishe në spital, qëto në shtëpi. Ti je shqiptar, duhet luftosh kur njerëzit vinë dhe ti marrin gjërat. Dhe gjithmonë thoshte, silu si shqiptar, silu si burri vërtet. She was the first journalist I mentioned earlier to report from Middle East about the Palestine crisis. E përmenda edhe në fillim, Erik, që ajo ka qenë gazetarja e parë që ka raportuar mbi krizën palestineze nga lindja e mesme. A ka më gazetar në botë sot si ajo? I've tried to have her courage and her awareness of what was going on. Jo, në fakt. Ndoshta unë jam përpjekur të ngjaj në guxim dhe në ndërgjegjësim për çka ndodh në botë. Ajo kishte një ndeshmëri të lartë për lindjen e mesme. Të gjitha dyert hapeshin për të. Ka arritur të intervistojë presidentin Nasser të Egjiptit si dhe bashkëpunëtorin e tij, generalin Nagib. Mbretin Hussein, Anwar Sadat, edhe mënyra se si paraqitej te ta ishte shumë e veçantë. Shkonte dhe u ulej në zyrë dhe nuk grihej pa marrë një takim. A mendoni se për këtë ka ndihmuar edhe fakti që nëna juaj ishte shqiptare dhe emri i saj në xhmije? I do definitely. After my extensive travels through the Muslim. Po. Padyshim. Këtë përvojë e kam patur edhe unë gjatë udhëtimeve të mia të shpeshta. Kur thosha jam shqiptar, të hapeshin dyert me shumë respekt, sepse shqiptarët kanë një emër shumë të mirë. As a war journalist, but also as a writer, have you Si gazetar luftrash, por edhe si shkrimtar, a ju ka tërhequr ndonjëherë historia e Shqipërisë, Erik? I was brought up as a little Albanian soldier. Po, më ka tërhequr shumë. Unë u rrita si një ushtar i vogël shqiptar dhe natyrisht jam mrekulluar nga historia magjepse e Skënderbeut. Madje në vitet 60 u përpoqja të shkruaj edhe një libër për Skënderbeun. Më kujtohet kur kam shkuar në Shqipëri në mesin e viteve 70, kërkova të lexoj disa nga dokumentet e kohës së tij, por qeveria shqiptare nuk më lejoi. I said I wanted to go to Kruja and read some of the documents on Skanderbeg and the Albanian government wouldn't let me do it. No. Did you present yourself as Ju paraqitet si djali i nxjmies? Zaimi or Oh, they knew who I was. Oh, ata e dinin se kush isha unë. I heard that you were pressured by Sigurimi to cooperate with them too. Kam dëgjuar që Sigurimi ju ka bërë presion që të bashkunoni me ta. Po ashtu edhe në nësua i kanë bërë presion në vitet 80, kështu kam mësuar. Po çfarë ndodhi? Why was that? With me, I was invited. It was in New York one day to the Albanian mission to the UN and the head man there was a big Sigurimi guy. Me mua për shembull mbaj mend që një ditë isha në misionin shqiptar në selinë e Kombeve të Bashkuara në New York dhe shefi i madh i zyrës ishte njëri i rëndësishëm i sigurimit. Më vjen për të qeshur kur e kujtoj se ishte ora 9 e mëngjesit dhe për mëngjes ne po konsumonim një shishe konjak Skënderbeg si dhe cigare Lucky Strike. Pra një mëngjes tipik shqiptar. Më thot Skënder, duke përdorur emrin tim të dytë,
ti je shqiptar dhe ke detyrimin ndaj vendit tënd. Dhe unë ja kthej. I love Albania, I said, but I'm an American. E di si është puna, unë e dua Shqipërinë, por unë jam Amerikan dhe unë i qëndroj besnik Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe jo Shqipërisë. Kjo vazhdoi edhe pak dhe pastaj më thotë që unë kam detyra për të kryer se u detyrohem kushërinjve të mi në Shqipëri. E pyes, çfarë detyre? Më thotë, detyra jote është të shkruash si gazetar duke sulmuar Greqin. Unë qesha dhe i them që unë kam qefti sulmoj Greket në artikuj gazetash, por kur dua unë, jo kur më thua ti. Unë i njoh mirë ata dhe e di se çfarë u angre nervat atyre, por në përgjithësi më pëlqejnë Greket. Por ti i thash nuk mund më tregosh mua se çfarë të shkruaj. Por ai vazhdoi duke më kujtuar përgjegjësinë përpara kushërinjve të mi në Shqipëri. Relatives having the same. Bëj fjalë për kushërinë Zaimi me të njëjtin mbiemër të nënës suaj. And I said, you know, I said, po, shikoj, thash oficerit, sikur një fije floku të prekësh kushurinve të mi, me gjithë se unë nuk i kam parë apo takuar në një herë, por po të ndodhi diçka atyre, të jap besën se do të vi këtu me një thik në dorë dhe do të vras, i thash. Kjo ishte përgjigja ime shqiptare, dhe qysh atyre, a i nuk më shqetsoj ma. Never bothered me again. Interesting. But they never po kushërinë tuaj në fakt u përsekutuan pas këtij takimi? Not that I know of. Me sa di un, jo. Yeah, not that I know of. And then I said to the head of the mission in New York, I said if anything happens to anybody in my family, pastaj i thash drejtuesit të misionit që un shkruaj për 600 gazeta në botë. Emri yt do të jetë në të gjitha mediat si spion shqiptar dhe si agent. Do me thënë, u hodhët në kundërsulm. Oh, po, pa tjetër, në stilin Skanderbegas, biles. Skanderbegas, style. Në stilin Skanderbegas, madje. A ju kujtohet në një holsi nga vizita e nënës në Shqipëri? Qëfar ju ka të reguar ajo? Well, she wasn't very clear on what had happened to her. They had... Nuk ka qenë aq e qartë se qëfar i ndodhi saktësisht, por mbaj mend që e kanë kërcënuar. E kërcënuan se do ta mbanin në Shqipëri, se do ta hakmerreshin te familjarët, madje edhe se mund të vrisin ndonjë prej tyre. And that they might kill some of them. Oh yeah. Do you know that A i dini ju se presidenti Bamir Topi i ka dhënë një dekorat në nësuaj? I do, yes. Po, e di. Who has... Po, kujt ju dërzua dekorata? No, I don't. Who received that on behalf of your mom? I never got it. Unë nuk kam marrë asgjë. Maybe your cousins in Albania? Maybe. Yeah. Jeni duke shkruar diçka? Busy with writing and stuff? I do. I still write one or two columns a week. Po, jam. Si rregull shkruaj një ose dy artikuj në blogun tim në formë analizash politike. E mbaj veten me gajret që do ta mbaroj një ditë librin tim të tretë. Rri dhe pret aty mbi tavolinën e punës. Pra, domethënë jam bër pak për tac. Është një libër mbi aventurat e mia si gazetar dhe i kam vënë një titull të përkohshëm në një çadër me Kadafin. With Gaddafi and other adventures in the third world. Yeah. I remember you mentioned that. Tani po më kujtohet ju e keni përmendur edhe në takimin tonë të fundit. Gone back to it. Çfarë mendim keni për situatën e sotme në botë, për Trumpin, për demokratët që po përpiqen të gjejnë një kandidat të pranueshëm? Find a decent candidate. As an American and as a Canadian, I'm very disappointed. Si Amerikan dhe si Kanades, jam i zhgënjur me atë që ka po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendi ynë meriton një udhëheqje shumë më të mirë, dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për Trumpin, por edhe për Kongresin Amerikan. Struktura jonë politike ka marrë për poshtë, babzia, paraja, bizneset e tjera të dyshimta dhe financat e kanë konsumuar vendin. Një shembull janë për shembull tregjet e bursave që u aprovoluan njerëzve letrat me vlerë. Kjo periudhë nuk është periudha më e ndritur për Amerikën. Vendi mund të ishte shumë më mirë, politika jashtme shumë e keqe. America is not, this is not America's finest hour. There's much that America could do that it's not doing and its foreign policy is terrible. Is it serving anyone? Po, a i shërben dikujt kjo politik? It's serving special interest groups. Po, i shërben grupeve të interesit. Nuk i shërben qytetarve amerikanë as atyre shqiptarë, as në lindin e mesme, është një rëmujë të mërshme, do më thënë. Dhe është do më thënë se mamaja ime pati shkruar një raport për departamentin e shtetit në 51-shin apo 52-shin, që titulohej për masat e zemërimit arab, dhe thoshte që nëse nuk bëhet diçka për palestinezet, gjithë rajoni rrezikonte të shpërthente kundër nesh. Dhe pikërisht pas 50 vjetësh ndodhi 11 shtatori.
Parashikimet e mamas time ishin të sakta. Ajo pati aftësinë të shikonte të ato vende, por edhe në Shqipëri, gjëra që amerikanët nuk i dallonin dot. And my mother's predictions were all good, but she saw being from Albania what was going on in those countries, something that most Americans couldn't see. A keni ndonjë mendim se çfarë po ndodh me virusin korona? Apo i shërben do kujt edhe kjo? Is it serving anyone too? I've heard that some people in the States have stopped drinking Mexican Corona beer. Kam dëgjuar që disa njerëz në Amerikë nuk po pinë më birrën meksikane Corona, se janë të frikësuar se mos i zë virusi. Shiko, epidemia pati si shkak mënyrën se si kinezët i trajtojnë kafshët. You are animal rights. Duhet ta themi që ju jeni edhe aktivist për mbrojtjen e kafshëve. Sympathy and feelings for animals. Po jam. Un kam shumë dhimbësuri dhe ndjenjë për kafshët. Kam udhëtuar në Pekin dhe kam parë se sa keq i trajtojnë atje kafshët dhe andej erdhi dhe virusi, sikurse edhe virusi përpara këtij. Nuk di se çfarë do ndodh, mendoj se do kaloj, por deri atëherë do të ngjall shumë panik. I don't know what's going to happen. I think it'll probably just sort of go away, but it's causing a lot of panic before it does. Faleminderit shumë. Gjithnjë është një kënaqësi të takosh dhe të bisedosh me ju. My pleasure. Kompania e sigurimit nuk po ju dëm shpërblen për trajtime dhe rjaftësim fizik, a ka zgjidhje? Po, dhe nuk ju duhet avokat për të përfituar deri në 65.000 dollar për trajtime dhe rjaftësim fizik. Telefononi Sado Mehmetin i LSB Legal Services për një zgjidhje të çështjes. FBI Pizza me pronar bashkëdhetarët Luigi Gojani dhe Alex Spaçi mirpret klientë shqiptar në pizzerinë që ndodhet në afërsi të kryqëzimit Lakeshore West me Mimico në Etobicoke. Këtu ke ushqimin e mirë, ke shërbimin e mirë dhe ky është një vend perfect për rezervimin me grupe. FBI Pizza tingëllon një emër serioz, sepse këtu çdo gjë përgatitet dhe shërbehet me seriozitetin maksimal nga mjeshtrat pizzajol. Nëse rezervoni në grup, restoranti ju ofron edhe gatime shqiptare. Jeni të mirëpritur te FBI Pizza. Fun Kids Collection dhe koleksion lodra fëmijësh janë dy kanale shumë të dashura për fëmijët me video të lodrave më të fundit nga Disney. YouTube i ka dhënë këtyre kanaleve edhe çmimin butoni i argjent për shikueshmëri të lartë dhe abonues të shumt. Më shumë se 1000 video në HD dhe 4K për të dy kanalet dhe mbi 8000 lodra të hapura, audiencë e lartë nga gjithë bota dhe trevat shqiptare. Prindër shqiptar, abonohuni dhe ju në këtë kanal ku fëmijët zbavitën duke mësuar. Lojra, befasira dhe njohuri te Fun Kids Collection dhe koleksion lodra fëmijësh në YouTube. Unë jam Irena Bendi, agjente e Saturn Group. Jam e gatshme të punoj kudo në GTA. Punoj me pasion dhe ti kaloj përqëmërit e klientve, sepse ofroj diçka më shumë, si për ata që shesin me mua, por dhe për blerësit. Por një nga gjërat që më dallon është renovimi falas deri në 5000 dollar sipas dëshirës e nevojave tuaja. Klientët më vlerësojnë për pasionin, cilësinë dhe kujdesin ndaj tyre. Më kontaktoni dhe do të jem në shërbimin tuaj. Pikëmbritja jonë e katërt është Pia, një qendër e rëndësishme historisë shqiptarëve, e dalluar edhe për vlerat arkitektonike që u ofron vizitorëve të shumtë. Po i afrojmi kufirit Shqipëri-Kosovë, një atavizëm politik, mbeturinë e ndarjes territoriale 100 vjeçare të shqiptarve, gjatë regjimeve jugoslave dhe serbe në Kosovë. Pas pak minutash, mbrim në pikën kufitare Morin Vërnic, vendkalimi më i rëndësishëm mes dy vendeve për vëlli mallrash dhe udhëtarësh. Pasi i ke hyrë në Kosovë, duhem përshkuar edhe 100 kilometra të tjera që të mbrish në pej. Shijojmë cilësinë e lartë të kësaj udhe të re, pjesë e segmentit kosovar të rrugës së kombit, por jo më lartë se deri në Prizren. Nuk do të hymë në qytet, pasi do të vazhdojmë në veri, duke ndjekur rrugën e Gjakovës me dy kalime, por gjithsesi panoramike. Është fundi i muajit maj. Gruri ende nuk është bërë për trapër dhe nga larg dallojmë dëbor në krahun lindor të Alpeve shqiptare. Nga këto anë ato quhen bjeshkët e namuna. Udha kalon në përkrahinën me përqendrimin më të madh të popullsisë katolike të Kosovës.
është një zonë me tokë pjellore, e lagur nga disa lumenjë dhe me klimë të shëndetshme. Por këtu, historia me klithmat e saj ngrihet edhe më lartë se sa majat e bjeshkëve pranë. Gjurmët e luftës së viteve 1998-1999 janë shumë të dukshme dhe bëjnë udhtarin edhe më të vëmendshëm. Përpara se të mbrish në Pej, rruga kalon përmes Deçanit. 98% e popullsisë së kësaj qytese janë shqiptar. Deçani dhe rrethinat njihen për shtëpit kulla, banesa tradicionale shumë shekullore shqiptare, por edhe për manastirin. Për të shkuar atje, duhet të kalosh nëpër një rrugë të ngushtë jashtë qytetit. Kjo pikë kontrolli e ushtarëve italian të Kforit të kujton se rrjet e dyshimit midis dy grupeve etnike ende qëndrojnë pezull. Manastiri është pjesë e kishës serbe dhe murgjit i sigurojnë të ardhurat nga dhurimet e vizitorve dhe vreshtaria. Kisha në qendër të territorit të manastirit i takon mesit të viteve 1300, gjatë kohës së mbretërimit të Uroshit të Tretë dhe Stefan Dushanit. Ndërtesa ka element të jashtëm arkitektonik, romanesk dhe gotik, diçka jo e zakont për kishat ortodokse. Arsyeja duhet kërkuar të ndërtuesi saj jo ortodoks, frati shqiptar Vito nga Kotori. Megjithatë, më shumë se sa arkitektura dhe mosha, të njohur në botë këtë kishë e kanë bërë afresket e saj. Pamjet janë marrë nga një pajisje jo profesionale, pasi kamera jon nuk u lejua të filmoj. Për para se të përshkojmë segmentin e fundit drejt Pejes, bëjmë një ndales të shkurtër në Isniq. Ky fshat njihet për kullën e Ozdautajve. E ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19, ajo është e vetmja që i ka shpëtuar shkatërimeve serbe dhe dëmtimeve të kohës. I zoti saj na tregon se gjurmët e kullës së vjetër 350 vjeçare dallohen ende në krahun tjetër të rrugicës. Kulla shquhet për monumentalitetin si dhe mishërimin e organizimit familjar dhe urban të Kosovës në shekujt e kaluar. Kjo është dhoma e burrave. Këtu në prill të vitit 1910 është mbajtur një kuvend i rëndësishëm i drejtuar nga Isa Buletini. Ky kuvend vendosi fillimin e kryengritjes së përgjithshme kundër pushtuesve osman. Nuk qëndrojmë gjatë në këtë fshat gurësh dhe muresh historik. Nxitojmë të kapim dritën e fundit të ditës në Pej. Në hyrje, qyteti të shfaqet si një përzierje stilesh ndërtimi, ku gjurmët e socializmit jugoslav janë ende të dukshme. Në qendër ai bëhet më ballkanas, por shumë europian në respektimin e rregullave të trafikut. Ky është pazari i Pejës, pjesërisht i rindërtuar pas shkatërimit që i bën pushtuesit serb në vitin 1999. Ndonë se janë orët e fundit të ditës, tregu gjallon nga blersit ose kureshtarët e ngishëm. Tregtia e Floririt këtu ka tradit shumë shekullore. Në njërin prej dyqaneve të arit, si që quen vendasit, i zotin a tregon një foto të gjamis për bri para se të digje nga forcat ushtarake serbe. Është fjala për këtë gjami të rinovuar, Gjamia e Bajrakut. Është ndërtuar në vitin 1471, në kohën kur Peja ishte qendër Sanxhaku, pra kryeqendër flamuri. Bajrak në turqisht do të thotë flamur. Kupola nga brenda mbeti e padëmtuar nga zjarri i vitit 1999. Jashtë të bie në sy tri harqet e hyrjes, një qesëm si dhe një obor i vogël me disa vare të vjetër.
Mes tyre dalojmë emrin e rilindasit luftëtar, Alipash Gucia, njeriu që luftoi për mosdorëzimin e trojeve shqiptare, Malit të Zi. Po këtu, prehet edhe heroj tjetër shqiptar, Haxhi Zeka, i njohur për organizimin e kuvendit të pejës në vitin 1899. Emri Pej mendohet se ka origjinën nga emri latin Siparantum, që më vonë u transformua në Penca edhe në fund në Pej. Historia e banorve Dardano-shqiptar të Pejës është akoma edhe më e lashtë se emri antik i qytetit. Për vazhdimsinë e tyre flasin dëshmitë arkeologjike, gjuhësore, por edhe një fakt tjetër: ruajtja në këtë zonë e elementit katolik që nga agu i krishtrimit. Kjo kishë katolike shqiptare, një nga të shumtat e zonës, i shërben një komunitetit të vjetër dhe autokton. Qyteti sot numëron rreth 96.000 banor dhe është bërë i njohur për birën Peja me nën produktet e saj, kryesisht Pilsner. Peja është edhe një ndalesë e përshtatshme për të gjithë ata që duan të vizitojnë Grykën e Rrugovës. Mes tyre bën pjesë edhe grupi ynë i Xhirimit. Dita e nesërme do të na gjejë në Luginë. Me mira klienti kanë besuar orgjes hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, orgjes hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orgjes hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethana tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orgjes hysi, një besim i përligjur. Brungalow tani në një zyrë të re. 15 profesionist, mes tyre 3 avokat, ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungalow, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja. 10 vjet në shërbim të komunitetit. Doktoresha Entela Gjillari e licensuar në Kanada në vitin 2015, tani me klinikën e saj All Dent Smile, staf i kualifikuar, teknologji bashkohore, shërbime për gjitha moshat. Ju mirëpres në klinikën time për një eksperiencë profesionale për dërgëtuese. Ky segment u mundësua pjesërisht nga Fun Kids Collection dhe koleksion Lodra Fëmijesh, dy kanale shumë të dashura për fëmijet në YouTube. Oh,
Kompania e sigurimeve nuk po ju dëmshpërblen për aksidentin me makinë? Çfarë duhet bëni? A e dini se nuk ju duhet avokat për të kërkuar dëmshpërblim? Telefononi Sado Mehmetin i LSB Legal Services, sepse ata kanë përvojë dhe aftësi negociuese për zgjidhjen e çështjes. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Për çdo nevojë në lidhje me shëndetin e dhëmbëve, ju mirëpres në klinikën time në 6 Dixon Road. Këtu do të gjeni për kujdesin e duhur dhe respektin ndaj pacientit. Javën e ardhshme të nderuar të rishikues do të kemi një të ftuar nga Tirana. Është një përfaqësues i lëvizjes Nisma Thurje. Biseda është zhvilluar në ditët e para të marsit nga bashkëpunëtori ynë në Tiranë, regjizorja Sateliti. Ju uroj të gjithëve shëndet dhe qetësi. Mirupafshim të dielën e ardhshme në orën 9:30.